Sa më shumë kalon koha, aq më depresionuese më duken të diellat. Të doja të laja dhëmbët të përjetësi dhe mos dilja fare nga tualeti. Vezë, djath, salqiqe, i njëjti mëngjes çdo të diel për 10 vitesh tani. E urrej. Lenci, a ka mundësi mos e narratosh më jetën tënde? Nuk ha dot kështu. Gruaja, brenga e jetës. Me kë po fleti? Do më qosh breng edhe pas gjithë sakrificave që kam bërë për ty? Filluam. Mezi po pres të pira ki fshirasit edhe me djalit. Ti më the që e kishe lënë alkolin. Sigurisht që jo. Madje kanë filluar pi edhe në punë. Gënjesi kur do shkojnë në banjë. Të gjithë mendojnë që vuajnë nga prostata. Mos i idha ashtu rrobat, Lenci. Se pasaj thua nuk kam rroba, nuk kam brek të lara pastaj. Po s'kam brek, do vesh të tuat. Si që bëj kur janë vetën. Rutina e transformon burrin, e kalp, e në fund, e vret. Që pegoj Lenci se ka fëmijë? Se duroj të të fare të më fletë këshu. Prandaj e të rathoj me shoqen e ngushtë. Me Xhulian? Ti më të ratho me Xhulian? Në fakt me Inën. Se gratë s'kanë shoqëri për e vërtetë. Ti një maskara, Lenci. Një i pa fytyrë, një zagar që nuk më meriton. Të urrej, ti nuk më meriton fare, ti. Kur fillon grindet, nuk e dëgjoj fare. Zakonisht e kam mendjen diku tjetër. Tani e kam të Xhulia. Do të që dhe ajo së shkeq. Bo, ndërtuesi. Bo. Për një sekond mos më hoqe gjë audion ti? Do të më heqësh edhe nga jeta? Më hap barkun kur qanë. Që në kam gjallë. U zgjua. Po në raton. Nga ky zë doja të vrisja veten. Nuk ishte aksident? Gomi ishte fare kjo. Në trëmbë, Lenci. Deri të dielën tjetër. Bo, ndërtuesi.